Sipas ministrave të BDI-s, ato do të dorëhiqen edhe ministrat të tjerë në Republikën e Maqedonisë së Veriut, cili është plani. Kjo në fakt është pyetja mes analizave mediatike që po zhvillohen së fundmi në Maqedoninë e Veriut, sipas tyre qeveria po vijon strategjinë e saj përmes presioneve ndaj opozitës para ndryshimeve kushtetuese. Duke ndjekur shembullin e BDI-s, dorëheqja me kush prit të japin edhe ministrat të tjerë në qeverinë e kryeministrit Dimitar Kovacevski. Megjithatë, për të folur më shumë rreth situatës së fundit të krijuar në vendin fqinjun, do të kem në lidhje të drejtpërdrejt në këtë moment analistin politik zotin Albert Musliu. Zoti Musliu, përshëndetje. Përshëndet. Cili është komenti juaj dhe çfarë mendoni ju se do të ndodhë lidhur edhe me këtë hyrje që uni bëra kësaj bisedës së bashku lidhur me dorëheqjet në Republikën e Maqedonisë së Veriut? Tash, edhe pse duket paradoksale kërkesa e opozitës maqedonase që mos merr pjesë në qeverinë, nëse ato pranojnë që të hyjnë në procedurën e ndryshimeve kushtetuese, mos marr pjesë partia më e madhe shqiptare në Maqedoni, BDI-a. Besoj se atë hap, nëse vjen deri te ajo që të bëjnë ndryshimet kushtetuese, do të ndërmarrë edhe të dy partitë tjera që janë qeveri, Alianca dhe PDSH-ja. Po besoj se nuk do të ketë ndonjë parti politike shqiptare e cila në atë situatë do t'i bashkangjitesh të qeverisë, cilën do ta menaxhonte VMRO dhe PMN-ja, pikërisht për shkak të këtij kushti, i cili në rrethanat etnopolitike të Maqedoni është i pakuptim, po nga se Maqedoni si nevojitet ky deblokim i procesit të integrimit evropiane, e shohim se subjektet politike shqiptare janë gatshme t'i plotësojnë edhe dëshirat e opozitës maqedonase, pavarësisht sa të... Po nga partia në pushtet e LSDM-s? Po? Partia në pushtet nga LSDM? Tash, LSDM-ja i ka pranu gjithë opcionet me kusht që të bëhen ndryshimet kushtetuese. Ato pranojnë që edhe ato të dorëhiqen të gjithë qeverinë ta marrë VMRO dhe PMN-ja me kusht që ti votoj ndryshimet kushtetuese. Gjithsesi ajo qeverinë nuk do të ishte e qëndrueshme, edhe do duhet të shkojnë zgjedhjet barakoshme, pikrisht temë e cila, si tem, promovohen nga VMRO dhe PMN-ja opozitare, qysh prej zgjedhjeve lokale të vitit 2021. Afër praf edhe pak do të bëhen 2 vjet, ato kishin një sukses të mirë në zgjedhjet lokale, edhe prej atëherë tema kryesore e tyre është bllokimi i integrimeve europiane, kundërshtimi i çdo kompromisi cilën qeveria maqedonise bën edhe me fqinjën ton lindor Bugarin, po edhe me Komisionin Evropian, edhe insistimi në zgjedhjet parakoshme. Bile edhe tash në këtë moment ato thunë se ato nuk do t'i votojnë ndryshimet kushtetuese, edhe për shkak të asaj do të shkojnë zgjedhjet parakoshme. Do të thonë janë disa nëse nga VMRO është ky qendrim, pra që nuk do t'i votojnë ndryshimet kushtetuese, atëherë pse ia vlen gjithë kjo sakrificë e ministrave që të dorëhiqen nga posti i tyre, zoti Musliu? Do të thonë dorëhiqjet e ministrave shqiptar, po edhe të LSDM-s, besoj se do të jenë të kushtëzuara me ndryshimet kushtetuese. Do të thonë ato nuk hyjnë nuk efektuohen nëse nuk bëhen ndryshimet kushtetuese. Po mendoj se partia politike shqiptare BDI-a i u përgjigj këtij qëndrimi tem paradoksal të opozitës maqedonase, cilët këtë kusht e parashtruan, besoj duke besuar se kjo nuk do të pranohesht nga subjektet politike shqiptare. Fatmirësisht edhe atë argument të opozitës maqedonase partia shqiptare BDI-a e hoqi prej tavolinës, edhe pse opozita maqedonase tentonte ta relativizoj këtë gatishmëri për dorëheqje të BDI-s, prapse prap ajo që ndronë aty edhe ato dorëheqje të kushtzume disi se janë të tavolinën e kryeministrit Kovacevski. Mirë, në rast se nuk miratohen këto ndryshime kushtetuese, çfarë ndodh? Shkon në zgjedhje të parakoshme Maqedonia e Veriut? Pavarësisht sa ato tenton opozita të lidh zgjedhjet e parakoshme me suksesin e ndryshimeve kushtetuese, ato dy çështje nuk janë ndërlidhura. Qeveria ka mandat deri në
fund verës të vitit 2024, edhe besoj se nëse nuk bëhen ndryshimet kushtetuese tash, ato nuk do të tërhiqen nga ajo. Ato vetë kanë paralajmëruar se do të vinë biseda edhe me deputetët të opozitës, nga që nevojitën momentalisht 8 deputet për t'i bënë këto ndryshime kushtetuese, edhe ndërkohë sigurisht do të punoj pak më shumë në përmirësimin e rejtingut edhe kundërshtimin e narrativit të opozitës. Do të thënë, ato dy çështje nuk janë ndërlidhura, e vetëmja mënyrë me të cilën opozita maqedonase mund të ketë sukses që të shkaktojë zgjedhjet parakoshme është pikrisht ndryshimi i kushtetutës edhe votimi i ndryshimeve kushtetuese. Që kemi premtim edhe qëndrim, po bile edhe dorëheqjet të cilat janë të deponuara, të cilat na bëjnë të besojmë se nëse bëhen ndryshimet kushtetuese, shumica parlamentare, qeveria aktuale nuk do të ketë problem edhe të shkojnë në zgjedhjet parakoshme. Prandaj them me një limbo situatë e cila është totalisht e paqartë, një narrativ i cili është jo i sinqertë, se disa kushtet cilat i kërkoi opozita gjatë takimit fundit, lideri i opozitës gjatë takimit fundit, cilin e kishte me kryeministrin Kovacevski, pikrisht tërheqje e BDI-s, garancat nga partnerët tonë ndërkombëtar, këtu e kishim edhe një deklaratë, një rezolut të Bundestagut Gjerman, i cili ishte, sikur me e përpilu dhe një dashamires i Maqedonis, ishte shumë i përpikt, shumë suportus, edhe pikrisht i plëson të ato kërkesat cilat opozita e kishtë. Dhe me thonë, prapë thema, opozita me dy kërkesat cilat janë në kundërshtim dhe njëra me tjetërën, pikrisht e pamundëson qëllimin e vetë të gjenerimit të zgjedhjeve të parakohshme. Mirë, me qënë se duen vetëm 8 vota, zoti Musliu, mund të arri qeveria që ti blej këto vota, pra që të ketë rjedhje votash nga VMRO do PMNE, është ku një skenari mund që? Ne në një të kalume të afrët me ndryshimet kushtetuse cilja dole nga marveshtja me Greqin, nga marveshtja e Prespës, e kemi eksperiencën se shumica kur insiston ka mundësi që në format ndryshme me blerje, me kushtzime, me sisteme incentiva, të inkurajojë deputetët e opozitës që të përmbajnë, s'paku 8 për e tyre. Fatkesisht kjo në rastin e kaluar shkaktoj disa anomali mbas asaj në reformat e gjysorit, në drejtësi, në disa tema që ishin me rëndësi për qytetarët e Maqedonis në momentin kër u insistu që të bëhen ndryshimet e shumicës, flasë për vitin 2017. Edhe pikrisht ato eksperiencat hidhura nuk e preferojnë variantin ku shumica do të kishte siguru një tetë thyç plus këto 8 deputet në format ndryshme. Por, si pas meje, më mirë është ato ndryshime kushtetuese të bëhen pavarësisht prej formës si sa mos bëhe, se ma gjenë dhe të humbe një hap me rëndësi një integrimet e vete europiane, po gjithsesi për stabilitetin e shtetit, për stabilitetin e marrëdhënieve të mbrojtshme, do të ishte më e mirë që edhe opozita me konsenzus të përmbajë ndryshimet kushtetuese. Mendoj se ajo do të ishte më përfituese edhe për opozitën, por edhe për shoqërinë përgjithësi. E qartë. Zoti Musliu, ju falenderoj shumë për intervistën. Faleminderit juve.